Të nderuar teleshikues, përshëndetje, nisim emisionin Debatin Channel One. Për diskutuar për zhvillimet politike në vend, un kam ftuar sot zonjën Ermolela Felaj, ministre shteti për marrëdhënien me parlamentin. Mirëmbrëma, miserdhët. Mirëmbrëma, faleminderit. Zonjë, bëhet gati një vit nga marrja e detyrës suaj si ministre. A keni arritur ato që synuat ditën e parë kur futët në zyrën tuaj? Faleminderit Roland për ftesën në emisionin tuaj dhe në këtë debat në pranin e gazetarëve. Në fakt bëhet vërtet një vit, ose është bërë tani më një vit, nga dita kur unë mora detyrën e ministrit të shtetit për marrëdhënien me parlamentin. Edhe me modesti në fakt, desha të them që ai synim të cilin unë pata në nisjet të kësaj detyrës, vihon të jetë për njëti, në kuptimin që funksioni ministrit të shtetit për marrëdhënien me parlamentin ishte dhe ngelet një funksion që ende nuk ka krijuar një traditë në Shqipëri, të ngjashme apo të njëjtë me vendet nga cilat është marrë këtë model, dhe unë këtu kam parasysh Francën edhe Italinë, që e kanë shumë të spikatur rolin e ministrit të shtetit, dhe një rol ky që pothuajse të gjitha qeveritë e kanë pasur në modelin e tyre. Ndërkohë që në Shqipëri çdo qeveri ka ruajtur pak a shumë një strukturë, një model që ndryshon sa njëri tek tjetri dhe ministri i shtetit nuk ka qenë gjithmonë e njëjta figurë. Në të kuptim, unë kam menduar që ne duhet ta ndërtojmë të rol të ministrit të shtetit me ardhmën e parlamentit dhe puna ime dhe stafit tim, që është po aq modest, ka qenë vazhdimisht të fokusuar në këtë drejtim që ne janë vetëm tre këshilltarë të ministrit të shtetit. Ky është stafi i ministrit të shtetit për marrëdhënien me parlamentin. Unë desha të sqaroj që... Ti ke marrë me vete sot të treta? Po se kur të nga kishtë thuar edhe më të kisha marrë. Do më du ishe rrasë i rralë që kisha marrë një ministri në studio. Jo, nuk është një ministri në fakt, se kjo është edhe nga tresa që ndodhë. Nuk është një ministri. Roli ministrit të shtetit është në gjashëm e rolin e një sekretari shteti. Pra ndaj thash, është pak i njërë për faktin se nuk ka pasu një tradit. Dhe përpjeka jonë ka qënë vazhdimisht që si ta ngrem rolin e ministrit të shtetit dhe si ti japim ati dimensionin që gëzon sot në vëndet të tjera, si kur unë i përmonda. Dhe besoj që deri diku ja kemi mbritur. Ja kemi mbritur sepse kemi arritur të vëm realisht në punë, atë disa motor që më pune që më parë nuk funksionon. A mund të i rëndisë që farë kemi? Nëse mund të sqaroj diçka në fakt për rolin e ministrit të shtetit. Një kolega ime e perifrazon në këtë mënyrë, ministri i shtetit është jashtëzakonshëm midis qeverisë dhe parlamentit. Dhe në fakt e tillë është, sepse shpeshherë marrëdhënia midis ligjvënësit dhe ligjvënësve. Nuk është ministre. Dhe jo, nuk është ministre. Prandaj flet ashtu. Po prandaj do është më objektive. Prandaj do është më objektive në të parit e gjërave. Shpeshherë marrëdhënia midis legjislativit dhe ekzekutivit nuk është një marrëdhënie që shkon aq flu. Ka dhe probleme të ndërsjellta midis ligjvënësve dhe qeverisë. Në këtë kuptim duhet prezenca e dikujt i cili sa të jetë mundur ta zbusë të lloj marrëdhënie midis qeverisë dhe ligjvënësve. E keni arritur? Ku ndodh? Besoj që po, sepse e kemi vendosur atë lloj komunikimi, qoftë me komisionet parlamentare, pra qoftë me parlamentin dhe nga ana tjetër edhe me qeverinë. Ne aty me komisionet. Po ilustroj me disa shembuj. Po, shumë drejt. Ka qenë vazhdimisht problem në fakt. Ka qenë vazhdimisht problem prezenca e ministrave në komisionet parlamentare, edhe për shkak sepse komunikimi nuk bëhet nëpërmjet një ndërmjetësi, po komunikimi bëhet drejt për drejt dhe kështu që shpeshherë nuk arrijeshin që komisionet të mbuloheshin me stafet e dhura për kafe. Tani komunikimi ndërmjet komisionet parlamentare dhe ministrave e bëjmë ne, duke raporduar që më parë agendat e secilës, pra detyrimet që kanë ministrat, që nuk janë vetëm detyrimet e të shkuarit në parlament, po janë dhe shumë detyrimet e tjera punat, dhe nga ana tjetër dhe oraret që kanë komisionet parlamentare, sepse mund të ndodhë që disa komisionet parlamentare të kërkojnë të njëjtin ministër në të njëjtën orë. Kështu që do ishte e pamundur nëse këtë gjë do ta linim që secili të mund ta rregullonte këtë lloj marrëdhënie personalisht. Duhet dikush nga ana institucionale që ta rregullojë këtë lloj komunikimi që është i vazhdueshëm në kohë. Dhe në fakt të gjë e bën zyra e ministrit të shtetit ose ministri i shtetit për marrëdhënien me parlamentin. Do të jeni në DNI, nëse ministri është ose jo. Po sigurisht dhe konfirmojmë prezencën e ministrit dhe sigurojmë që ministri apo çdo lloj stafi tjetër teknik që kërkohet për të shpjeguar për mbajtjen e një projekti të caktuar të jetë prezent në komision. Do të ishin DNI dhe atë aty që sa zoti Xhafa që ti këtu.
mund ta them pas një lloj droje që problemet të kësaj natyre nuk do ndodhin më në kuvendin e Shqipërisë. Nuk do ndodhin. Nga ana tjetër përpiqemi kur fola për këtë marrëdhënie disi kundërshtuese midis qeverisë dhe parlamentit, kisha parasysh që gjëja për të cilën parlamenti ankohet më tepër është ose shankuar më tepër është që nuk ka dieni për përmbajtjen e ligjeve dhe vjen në momentin e fundit për përmbajtjen e ligjeve. Tani ne kemi marrë përsipër sepse kjo është një nga detyrat e tjera të ministrit të shtetit marrëdhënie parlamentin që projektet që në momentin e draftimit të tyre ende pa kaluar në Këshillin e Ministrave të vijnë në dispozicion komisioneve parlamentare në mënyrë që atë ne si ministër i shtetit të njihemi me qëndrimin në përgjithësi të ligjvënës vendar ligjit, por të kemi dhe mundësi të tërheqim vërejtjet dhe sugjerimet e tyre në kohë. Tani këtë unë besoj që një faktor tjetër që na ndihmon të realizojmë është dhe fakti që unë vi nga parlamenti dhe natyrisht e njoh. Dhe kjo është e mira e kësaj punë. Një parlament, një komision. Duke ardhur nga një mjedis të cilin unë e njoh dhe kam jetuar njësoj sikurse kolegët e mi deputet, sigurisht që isha e predispozuar që në fillim të detyrës që atyre shqetësimeve që ata i kishin të jepja zgjidhje nëpërmjet funksionit të ministrit për marrëdhënie me parlamentin. Një aspekt tjetër është ai që lidhet me vendimet e Këshillit të Ministrave. Ju e dini që vendimet e Këshillit të Ministrave nuk janë vendime që marrin okejin e parlamentit, janë vendime që kalojnë vetëm në Këshillin e Ministrave, por nga ana tjetër ka vendime të Këshillit të Ministrave që janë shumë të rëndësishme për impaktin që ato kanë në publik. Kështu që është e nevojshme që dhe në këtë lloj kuptimi, pavarësisht asaj çfarë ne mundemi të realizojmë me ligjin për konsultimin publik, që i detyron institucionet që të kalojnë fazën e konsultimit me grupet e interesit, edhe për vendimet e Këshillit Ministrave ne mundemi që më herët të marrim qëndrimin e komisioneve përgjegjëse parlamentare për çështjet caktuara në lidhje me përmbajtjen e tyre. Ideja është që duke zgjeruar bashkëpunimin në këtë drejtim, të mundemi të marrim një tekst të ligjeve sa më të konsoliduar, edhe sa më cilësor dhe sa më pak të debatuar në kuptimin e gjërave thelbësore që përmban një projekt ligj apo një projekt vendim. Të njëjtën gjë jemi munduar ta bëjmë edhe me institucionet e pavarura. Fusha e përgjegjësisë së ministrit të shtetit u jep natyrisht të drejtë institucionet e pavarura, por dhe detyrimi i ministrit për marrëdhënie me parlamentin që të ndjek shqetësimet e tyre dhe t'u jap zgjidhje. Kështu që besoj që jemi në raporte të mira pune, qoftë me avokatin e popullit, qoftë me ILDGP-n, sepse disa herë na është dashur të bashkëpunojmë. Fjala vjen ka pasur situata kur rekomandimeve të avokatit të popullit nga institucione jo vetëm qendrore, por edhe institucione të bashkisë. Aty jeni në fushën tuaj. Dhe aty në fakt ka lëvizje të ngadalta. Jemi na është ngritur ky shqetësim nga avokati i popullit që rekomandimet nuk merrnin përgjigje ose nuk reflektoheshin dhe kemi ndërhyrë së bashku me institucionin qendror për ta lehtësuar tërësisht këtë situatë. Nga ana tjetër, ne jemi dhe një sy i kryeministrit, le të themi, në atë që ndodh në qeveri. Momentin që un kam filluar detyrën, ka ndodhur dy ndryshime të rëndësishme në rregulloren e Këshillit të Ministrave. Cilat janë ato? Dhe në fushën e përgjegjësisë të ministrit të shtetit për marrëdhënie parlamentit dhe konkretisht ministri i shtetit për marrëdhënie parlamentit, njësoj si Ministria e Drejtësisë që shef të gjitha projektaktet që draftohen nga ministri të ndryshme dhe jep mendim lidhur me to, edhe ministri i shtetit për marrëdhënie parlamentit ka të drejtën të shofit të gjitha projektaktet që projektojnë nga ministrit, por në qofë se ministri drejtësis me autoritetin e ti bëhet pengus që një akt të yjë në rendin e ditës të Këshillit Ministrave të kaloj apo jo, dhe bëhet fjalë për qëndrime që janë thelbësore, natyrës thelbësore dhe parimore, roli ministrit të shtetit është pak sa më i ndryshëm, sepse atë çfarë shikojmë, në fakt ne ja raportojmë kryeministrit. Po të ishte i pësë se i ministri drejtësis të bëhe kjo? Nuk ka lidhje fare në njësoj veprojmë për gjithë ministrat, kështu që nuk ka asnjë diferencë. Jo, Roland, të nuk do ta pranoja sepse thjesht nuk është e vërtetë. Ne shikojmë çfarë do lloj akti dhe pozicioni ynë është se do të shikojë dy herë akti. Jo, akti nuk shikohet dy herë. Do të ministri drejtësisë? Nuk shikohet dy herë, jo. Një akt mund të shikohet nga disa ministri puna ato cilave lidhet me përmbajtjen e aktit. Në këtë grup ministrish është ministri i shtetit për marrëdhënie me parlamentin. Dhe ministri i shtetit për marrëdhënie me parlamentin, duke pasur aksesin të draftimi projektakteve, ka mundësi të bëjmë të gjitha ato që tha më parë, të bëjë lidhje me parlamentin, të bëjë lidhje me grupet e interesuara dhe të japi një qëndrim sa më objektiv, sa më të paanshëm kryeministrit. Për atë çfarë mendohet, sepse ndodh që shpeshherë nuk shkon
zëri ashtu si të zhduhet ndoshta deri tek kryeministri, kështu që duhet dikush nga brenda që duke parë qëndrimet për rreth të ofrojë këto produkte Zonja Filaj. Kështu që në një farë mënyrë ne jemi dhe syri kryeministrit. Pse si mendoni ju, pse ju beson kaq shumë kryeministri Rama juve? Nuk është çështje të besuarit tani të kryeministrit ndaj Ermonelës si person. Ermonela është një deputete, apo ishte një deputete e Partisë Socialiste, të cilës ju ngarkua një detyrë e tillë, si ajo e ministrit marrëdhënieve parlamenti, dhe unë pata gjithë gati shmërinë. Kryeministri ka gjetur njërin e durë për t'i besuar. Në kryet të kësaj detyre, besoj sikur ndër shumë kolegë të mit, ju pyet të cili është synimi. Në fakt synimi çdo titullari besoj apo dhe çdo funksionar publik dhe shtetëror është që të jetë në kryet punëve. Dhe qartë. Ky është një synim që nuk ndron. Për t'ia kaluar, të jemi në këtë mandat. Për t'ia kaluar fjalën kolegëve, të cilët unë i respektoj, mi mbrëmë zotin Nesturi, mi mbrëmë Darina, mi mbrëmë Aristir. Kisha një pyetje që do të thënë është lidhet personale. Në atë karrige, në atë koltuk që keni ulur, ka qenë pothuajse e gjithë qeveria, gjithë ministrat dhe ministret kanë qenë në atë koltuk. Zonjë, e di si më janë dukur ose të lumtur, në njërë ose nga punët e shumëta të lodhur, ose bëdhë me optimizëm, dhe në natyrat ndryshme. Ndryshe ishit ju sot, ju ishit e qetë. Se? Tani të bëj koment. Jo, po shumë, në fytë e mirë, shumë rëndësishme. Asaj që ju mendoni. Dhe dhënë, ministri, sepse detyra... Unë nuk e di si përcillem të tjerët, në fakt, apo të të gjithë, po më vjen mirë që ju më thoni që të tjerët përcillem si natyre qetë. Jo, unë po e them unë këtë. Dhe dhënë, këtë qetësi, kjo qetësi, është sigurit e ju atë qëfarë, sepse unë me thëmë drejtëm, sa të pash e kuptova këtë gjithë dhe u habita, se një ministë ka shumë punë, lodhet, nxehet, mërzitet, i vjen dhe e-maili pasaj. Landi, kjo jam unë. Zonja Felaj është në fushën e vetë e parë dhe nuk ka as tender, as prokurime, as i gjithë. Është e një 100% fushën që mbulon, është pjesa juridike. Nëse prisja këtë... Dhe s'ka të gjithë tjerët janë stresuar. Aji e-mailin ndoshta si ka vajtë zonjës Felaj. Jo, du të këtë vajtë? Jo, si ka vajtur, sepse... Ok, fillojmë. Se përfshin, nuk e përfshin. Zotin e Suri, po. Unë pa fresë të vjetë. Do niste ndryshë biseda me këtë drejtim që i datë edhe këtë debat, është shumë normal. Edhe kjo është një pyetje cila realisht mund t'ju bëhet juve, me që ka një email të kryeministrit për ministrat, pak të në kjo nuk është përgënjeshtruar, dhe më thënë që nuk është e vërtet apo jo. Lidhë me një loj arogance dhe aty përmëndet dhe qështja e arogance së ministrave ndaj deputetve. Dhe kjo është një piesë që normale ka të bëj pikërisht edhe me detyren të uaj funksionale. Ka pasë rrasë vërtet, dhe më thënë që të kryimit e një loj krisje midis ministrave dhe deputetve të themit arogances apo aspektet tjere që mund t'jenë bërë penges në bashkëveprimi midis... Ka si pasojë, dhe më thënë? Midis qeveris dhe parlamentit. Dhe parlamentit? Tani, pa hyrë kësaj të qështjes, kush është shkoj e-mailin, kujtë është shkoj e-mailin, kush është publikoj e-mailin... Do më thënë e-maili ka pasur. Në besoj që nuk dhe të ngelemi në këto loj pyëtje, se nuk besoj që të ke fundit, në analisë të fundit është kjo interesi publiku dhe është interesi të gjithë. Edhe si kur të japim një po të gjitha pyëtjeve që shtronë, mua personalisht më të rejshë vëmëndjen për mbajtja e-mailit, që çfarë të regonë që në një institucion, si kur është qeveria, një institucion që ndrorë ka një kërkes logarie të vazhdushme, ndaj cili do dhe një kërkes logarie të rept. Dhe në këtë kuptim, po ta vija veten në këtë sekond, në rolin e një qytetari, duke dalë tërsisht jashtë rolit të ministrit të shtetit, apo të një ministri të qeverisë sotme, unë do të ndihesha mirë që kryeministri i vendit tim të ishte një person i cili nuk ka rënë në limontin e zakonshme që ka rënë qeverit në këtë vend dhe që jetojnë komplet jashtë realitetit, jashtë atyre hallëve. Nuk po gjykojmë kryeministrin, po flasim për ministrin. Në çdo lloj pune, në çdo lloj funksioni, ka gjëra që shkojnë mirë, sikurse ka gjëra që nuk shkojnë mirë. Por gjëra që nuk shkojnë mirë, ju lutem, unë nuk dua të përqendrohem fare se e konsideroj shumë të vogël këtë lloj të përqendruarit të gjërave, të gjërave ansore. Po jo, edhe për ju gazetarët, do të ishte më shumë e rëndësishme. Tani folet si kryeministri tani. A ka të rëshë e vëmendje?
A4 është vërtet. A shikohet zot opozicion me përgjegjësi. E kam thënë, e kam thënë në studio, e kam thënë gjë më e mirë që ka bërë kryeministri. Po juve si syri kryeministrit të parlamentit duhet të jenë dhe referenca tuaja lidhur me shfaqjet caktuara për cilat ka të rregjuar vëmendje kryeministri. Kryeministri, sekondo gabimet e tjera, edhe nga ministri i shtetit për marrëdhënien me parlamentin, merr një raport të vazhdueshëm, mos të themi të përditshëm. Për ato që ndodhë në parlament dhe për ato që ndodhë në qeveri. Gjithmonë në këndvështrimin e gjërave të ministrit të shtetit me ardhmën e parlamentit, të cilit fusha e tij e përgjegjësisë lejon që të marrë dhe mendimin e atyre njerëzve që ne i quajmë ekspert të fushave. Po që sipas jush, zonja, tërsisht jashtë asaj që ndodhë brenda politikës. Nisur nga emaili i cili është dërguar në mars dhe kanë kaluar 6 muaj, ai turku brenda ministrave ka ikur apo mbetet? Nga marsi deri në shtator. Se o kryeministri ka ndryshuar qëndrim, o është bërë një lloj si ministra, sepse s'ka, sepse s'kemi ndryshime, domethënë dikush duhet të kishte ndryshuar. Në një qeveri ka përgjegjësi sa personale, aq edhe kolektive. Kolektiv, okay, dakor. Dhe besoj që njeriu që përgjigjet kolektivisht për të gjithë është kryeministri i vendit. Dhe një kryeministër i cili është i vëmendshëm ndaj të gjithë asaj çfarë ndodh në qeverinë e tij, është një gjë e mirë, nuk është një gjë e keqe. Kështu që në këtë kuptim absolutisht është një email është për të shkruar këtë gjë, nuk po flasim për. Besoj që këtë mesazh kërkon të përçohet te publiku. Absolutisht po. Tek publiku po. Pak të çuditshme sigurisht që jemi në erën e internetit e komunikimit telefonik. Mos ngelemi vetëm te email, ja. Okej, kjo është fundit, nuk dua ta prek më. Por më bën përshtypje që një shqetësim i tillë kryeministit që shkruar shumë bukur për hir të vërtetës, siç di ai të shkruaj normalisht nuk e hedhin poshtë. Nuk është një gjë kështu. Të çohet me email. Ndërkohë që kam mbledhje qeverie çdo të mërkur, nuk është thonë në ndonjë mbledhje qeverie. Ky shqetësim për arrogancën e ministrave apo fakt Darina në gjithë ato lidhemi me zot të mërkur. Po, pikërisht, sepse duhet një email çdo ditë me kryeministrin. Kam përshtypjen. Kemi mbledhje ditëve të hëna, sekondë grupe ministrash, fusha e të cilëve është shumë e lidhur me njëra tjetrën dhe ato kanë një komunikim të vijushëm me kryeministrin. Sidoqoftë, unë nuk do të hyja për zgjedhjet se u zgjodh kjo rrugë komunikimi, sepse kjo është rëndon një nga mënyrat e komunikimit dhe është një mënyrë, besoj shumë e afërt komunikimi se sa ajo që ndodhë në një mbledhje. Dhe është e të thëni të gjërave se cilit. Se cilit dhe pajndar. Dhe kërkes më të mirë logarie se kujdo, se ndaj kujdo nuk do të kishta. Është folur pak të nëmbjede ndryshme këtë kohë, si kur ka një iniciativ për një model të rritë mardhënive të qeveris me parlamentin, që parashikon dhe një loj marveshje, midis qeveris dhe parlamentit lidhur me këtë model të ri që me ndohet aplikohet. Nuk e di sa është e vërtet, por në qofë se do tjetë e tilë, do më thënë ju parashtruat para ka shumë ato të metat që janë vërejtur diri tani lidhur me këtë bashkëpunim, por ky model i ri qarë në kupton dhe ku synon dhe cilat janë të rejat, qëfar do të regulojnë vetë vetë? Thelbi i asaj që ju quani modeli i ri në fakt është dëgjimi i vazhdueshëm mes njëri tjetrit. Ka shumë rëndësi që ekzekutivi dhe ligjvënësi të dëgjohen dhe të mirë kuptohen. Ne konfirmoni këtë, domethënë që do jetë modeli i ri. Për të bërë më të mirë. Dhe ne për këtë përpiqemi që të vjemi në funksion të zgjidhjes së kësaj gjëje, përpiqemi të vjemi në dispozicion. Çfarë pritet ndryshoj nga raporti tanishëm me ja, nuk është se ajo që është kërkuar të ndryshohet është ndryshuar që më herë, do më thonë, ka disa muaj që është ndryshuar, sepse nuk ka asë një komision të përërshën parlamentar, që thotë që nuk ka djeni që më herët për përmbajtjen e një projektit saktuar. Sepse, në pikërisht, për se ekziston ministri për marrëdhënien e parlamentit, se cili nga të komisione, merë djeni për përmbajtjen, pra merë tekstin e projekt ligjit, dhe naturisht është i lirë të bëjt të gjitha vretjet, të gjitha sugjerimet, apo të shprehet pro apo kundër projektit në tërësi. Okej. Një nga çështjet. Pastaj aty ka një problem tjetër. Po të shkonim pak, sepse varet se sa dëshirë kanë për ta bërë këtë gjë pastaj, secili. Tu tani na mundohemi që ta fokusojmë punën tek ata njerëz. Jo, flas institucionalisht. Po flas mënyrën se si do operohet. Institucionalisht unë besoj që shumë gjëra janë zgjidhur në raportin parlament-qeveri. Pra, do ketë një firmosje. Sepse ju e shikoni dhe nga zhvillimi i seancave plenare, që nuk ka ndonjë diferencë të madhe në kohën që flet një ministër i qeverisë dhe në kohën që flasin deputet, qoftë opozitës, qoftë opozitës.
Okej. Një nga çështjet më të diskutuara të ditëve të fundit është ajo që quhet dekriminalizimi i parlamentit. Por un kam një teori time personale që ata zonjë që kemi aty në parlament janë produkti i shoqërisë tonë dhe në fakt na duhet një dekriminalizim edhe i shoqërisë. Ndjekim një serë që un kam përgatitur për të kthyer në studio. Pa dekriminalizim të shoqërisë, nuk ka dekriminalizim të parlamentit. Nga Roland Qefoku. Nëse do të bënim një sondazh në rrugët e qytetit se cila është cilësia e parlamentit shqiptar, jemi të bindur se të gjithë janë të pakënaqur. Jemi të bindur se shumica do të thotë se në atë sallë janë mbledhur më horrat e kombit, hajdutët, njerëzit me vese, njerëzit që mendojnë për vete dhe jo për popullin, e shumë me shumë akuza si këto. E megjithatë, po këta njerëz që mendojnë e flasin kështu, vazhdojnë të votojnë rregullisht sa herë ka zgjedhje. Përse ndodh kjo? Ne mund të kemi këto lloj parlamenti me të atill antar, por ama ne duhet jemi të bindur se këta deputet janë pjella jon, janë përfaqësuesit tan. Me pak fjalë, ata janë ne. Ne nuk mund të importojmë deputet nga Gjermania, Franca dhe Anglia. Ata do të dalin nga shoqëria jon, me të mirat dhe të këqijat, me veset dhe problemet, e deri me horlloqet edhe krimet. Atëherë, përse ne kërkojmë me ngulm dekriminalizimin e kuvendit? Më parë se të bëjmë këtë spastrim, ne duhet të kërkojmë të bëjmë dekriminalizimin e shoqërisë. A nuk ka sot në shoqërinë tonë persona që edhe pse nuk kanë poste shtetërore, në fakt janë njerëz me pushtete dhe janë shumë herë më të kriminalizuar sa ata deputetët në kuvend? A nuk ka sot sipërmarrës VIP që në kohën e Al Capones quheshin biznesmen me pistolet në sqetull? A nuk ka sot bosa të veshur me Versace dhe Armani, por që nuk din shkrim e këndim? Dhe fal pasurisë që një zot e di si e kanë vënë, marrin në punë të diplomuar ose jo, dhe mbushin ndërmarrjet e tyre vetëm me atë që duan ata, duke ndikuar në ofertën që ka tregu i punës. A nuk ka sot në shoqërinë tonë njerëz të pushtetshëm që fal aferrave diktojnë edhe ndikojnë edhe në politikat shtetërore? A nuk ka sot në shoqërinë tonë njerëz të pushtetshëm që nuk kanë detyra shtetërore, por fal ndikimit që kanë, mund të fusin në punë në shtet këtë duan ata, madje edhe në postet e larta? E pra, për para se të dekriminalizojmë kuvendin, ne duhet të dekriminalizojmë shoqërinë tonë. Një shoqëri që është në krizë, që ka shumë dëshirë të thyej ligjin, të mos respektoj semaforin, të bëj krime dhe të cilësohet i pafajshëm. Vetëm atëherë, ne si shoqëri do të pjellim deputet të pastër, sepse ata do të jenë produkti ynë. Ishte lumturi një herë një kohë kur në vitin 1921 u hap parlamenti i parë shqiptar. Dhe për shumë vite në atë sallë të vogël, ku sot është teatri i kukullave, ligjëronin korifejt e mendimit shqiptar si Fanoli, Luigj Gurakuqi, Ndrej Mjeda, Gjergj Fishta, Ali Këlcyra dhe Qerembej Vlora. Sot, këta korifej nuk kanë pasardhës, por a ishte ajo shoqëria se kohe më e mirë se sa sot? Po që po. Atë kohë, ajo shoqëri shqiptare kishte idealist, që sot na mungojnë. Fal këtij ideali, u shpall pavarësia në Vlorë, u hartu alfabeti shqip, u shpall autoqefalia e kishës ortodokse, u ngritën institucionet e shtetit shqiptar. Sot, pikërisht, ky ideal i mungon Shqipërisë. Atë kohë, këta shqiptar shkrim pasurinë e tyre për të bërë Shqipërinë. Sot, politikanët shkrim pasurinë e Shqipërisë për të pasuruar vetë. Ky është ndryshimi. Falenderit, kthehemi në studio. Zonjë, si e mendoni ju dekriminalizimin e parlamentit? Ne, në fakt, e kemi thënë dhe thashë dhe pak më lartë që në parlament ne zgjedhim përfaqësues të popullit dhe në një farë mënyre ne i meritojmë gjithë 140 deputetë që kemi në parlament. Roland, unë më duhet ta them në fakt që në fillim që unë nuk jam absolutisht dakord me përdorimin e shprehjes dekriminalizim, aq më pak dekriminalizimi i parlamentit dhe aq më shumë dekriminalizimi i shoqërisë. Çfarë do të thotë? Do të thotë që të gjithë individët që janë aty janë njerëz të gjithë kriminal apo të gjithë individët që përmbledh shoqëria jon janë të gjithë kriminal? Jo, nuk është as pak kështu. A kemi nevojë ne të ndalojmë që njerëz të dënuar të hyjnë dhe të zgjidhen apo të emërohen në funksione publike, qofshin këto të zgjidha të emëruara? Jo, vetëm në parlament. Sigurisht që po, dhe unë
përfitoj nga rasti që nga pozitat e ministrit të shtetit marrë në parlamentin, t'ju konfirmoj edhe në emër të qeverisë që ne jemi të gatshëm që brenda këtij muaji të paraqesim dhe të miratojmë ligjin për ndalimin e hyrjes në funksionet publike, qofshin këto të zgjedhjet e mëruara, të gjithë personave që janë të dënuar për krime të qëllimshme ose krime të rënda me dashje. Dhe këtë gjë do ta bëjmë duke u bazuar në eksperiencën më të mirë ndërkombëtare dhe më të fundit, dhe natyrisht një eksperiencë e tillë është ajo italiane, e përfaqësuar nga ligji Severino. Ne kemi pasur rastin edhe fatin njëkohësisht që së bashku me kryeministrin të kemi takime edhe me artuesin e atij ligji në shtetin italian. Dhe natyrisht kemi marrë përgjigje për gjitha pyetjet edhe shqetësimet tona. A mund ta zbuloni ndonjë specifik? Nga ana tjetër jemi po kaq të gatshëm. Kush duhet, kush duhet? Këtë eksperiencë tonë nga takimet me artuesit e ligjit në Itali apo dhe të tjerë, ta ndajmë dhe me opozitën në çdo pikë me qëllim që të gjejmë një konsensus të përbashkët, sikurse dua t'ju bëj me dije pashtu që ky tekst detyrimisht do të marrë dhe opinionin dhe mendimin e komisionit që e kemi të ngritur tashmë të reformës në drejtësi, sepse shumë nga gjërat që do ndodhin me ligjin që do ndaloj futjen e funksionarëve të emëruar ose të zgjedhur në funksione publike dhe shtetërore që nuk janë të shtrirë thjesht në institucione qendrore, por zbresin deri në nivele të ndryshme të administratës. Çfarë niveli konkretisht kemi? Po themi që që drejtor është lart, nuk është po. Të gjithë ata që kanë statusin e shërbimit civil. A, të gjithë. Të gjithë ata. Pra do zbresin deri këtu dhe vetëm kaq, po kjo do shoqërohet edhe nga një proces vettingu i çdo personi që tani më ka hyrë në këtë proces. Do ketë efekte prapavepruese, domethënë. Sigurisht që do ketë efekte prapavepruese. Sigurisht që do ketë. Prandaj kanë filluar dorëheqjet. Dhe ky lëndjet e mandateve. Kjo pik ka qenë një ndër pikat e diskutimeve që ne kemi pasur dhe me artuesit e ligjit Severino. Kështu që në këtë moment unë besoj që nuk është se ka diçka që për t'ia bërë vretje majorancës, sepse majoranca që në krye të herës ka qenë e gatshme për ta bërë këtë proces dhe për ta bërë bashkë me opozitën. Kjo është vërtet, po i keni pasur në parlament. Nga dëshmërinë. Po i keni pasur në parlament. Për të bërë ato marrëveshje me opozitën, për të pasur një komision që njihet si komisioni i dekriminalizimit. Po. Ishim ne ata që po ashtu pranuam që ky komision të mund të zgjaste afatet e punës vet dhe në fund të sesionit afati i punës së këtij komisioni posaçëm u zgjat deri në fund të dhjetorit. Ndërkohë, çfarë ka ndodhur këto ditët e fundit? Ka ndodhur që opozita ka depozituar në Kuvendin e Shqipërisë dy projekt ligje. Njëri projekt ligj sjell ndryshime në kushtetut dhe tjetri ka të bëjë me ndalimin futjen e këtyre personave që ndaj falo në institucionet shtetërore, personave të dënuar, kuptohet. Të dyja këto nisma janë të lidhura ngushtë me njëra tjetrën, sepse duke qenë që njëri implikon kushtetutën, është domosdoshme që ato gjykon njerëzi, sepse çdo ndryshim i bërë këtu nuk do të vlente nëse nuk do reflektohen kushtetutë. Kështu që në këtë lloj kuptimi ne jemi detyruar të ndjekim rregulloren e kuvendit i cili përcakton një procedurë posaçme. Por opozita që këto projekte nuk i prezantojnë në komisionin e posaçëm parlamentar të ngritur për këtë qëllim, de facto i dha fund komisionit. I dha fund komisionit, një komision ku për muaj të tërë nuk çoi asnjë lloj produkti të gatshëm, edhe pse drejtimi në fakt ta ti komisioni e ka opozita dhe nuk e ka majoranca. Ju bën për të lodhur opozita. Si të qoftë, unë besoj që kemi ardhur në limitet e kohës për ta bërë këtë gjë dhe tani më e themi me plot gojën që qeveria me ose pa konsensun e opozitës, pavarësisht se ne do përpiqemi fort që të kemi konsensun e saj për këtë projekt, ne këtë projekt ligj do ta finalizojmë. Ju keni konkluduar në një pikë, në një pikë me opozitën, duhet të ishte miratuar ndoshta më shpejt. Jo, ju kërkoj ndjesë për një projekt publicitar për të kthyer. Publicitet. Faleminderit, kthehemi në studio. Po zoti Lumezi, pyetja juaj? Drafti që zonja ministër sapo na anoncoi, domethënë shkon tek një pikë ku bashkon dhe opozitën dhe majorancën, kanë përshtypjen tek ajo e ndërprerjes mandateve që opozita e ka propozuar që herët dhe komisioni e shtyr pse nuk ka rënë dakord tek kjo pikë, tek ndërprerja e mandateve, e menjëhershme mandateve të personave që dalin të inkriminuar. Mos kemi një humbje kohë këtu, duhet ishte... Më rëndë dakord asnjëherë që të sënohet një parim që nuk është thjesht i yni,
po është një parim i njohur kudo, që është parimi prezumimit pafajsisë. E vetmja gjë që është e panegocueshme është pikërisht të luajturin mbi këtë parim, që është një parim edhe kushtetues, nuk është thjesht një parim i të drejtës procedurale penale. Nga ana tjetër nuk kemi asnjë lloj diskutimi sa u takon çështjes personave dënuar. Megjithatë, ajo çfarë parashikon sot Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë është që askush që është i dënuar nuk hyndot në funksionet e zgjedhur apo të emëruar. Edhe po të marrim ligje specifike të institucioneve, e kanë klishe në fakt, gjitha ligje, kur shkon të kushtet dhe kriteret e një pune, një nga pika që aty gjenë është të mos ke qenë i dënuar, dhe të mos ke qenë i dënuar do të thosë mos i është dënuar nga një vendim penal i formës së prerë. Dhe i formës së prerë konsiderohet një vendim penal i cili jepet nga shkalla e dytë e gjykimit, pra jepet nga gjykata e apelit. Jo një vendim i shkallës parë, se një vendim i shkallës parë nuk është një vendim i formës së prerë. Pika e parë, që përmban kushtetuta jonë. E dyta, si kemi dhe një problem tjetër. Shumë persona mund të kenë qenë të dënuar dhe mbasi kanë përfunduar ruajtjen e dënimit, ka kaluar një periudhë kohe të caktuar gjatë së cilës ato nuk kanë kryer vepër tjetër penale. Në fakt ky është një institut. Quhet kjo? I të drejtës penale, është instituti i riabilitimit, që sigurisht që ka kuptimin e vet, nuk kemi ne shqiptarë që e kemi këtë institut. Instituti i riabilitimit jep mundësinë çdo të dënuari që mbas kalimit të afateve të përcaktuara në ligj, me kushtin që brenda atij afati kohor mos ketë kryer asnjë lloj tjetër vepre penale, ai quhet i padënuar. Kështu që por jo të marri pozicione publike. Kjo shpjegon pse personat të caktuar figuronin në rregull me ligjin, kuptimin që kishte një dëshmi penaliteti të bardhë, pikërisht se kanë qenë të riabilituar dhe si të tillë konsiderohen të padënuar. Në qoftë se ne tani duam të ndryshojmë këto dhe të vendosim disa kritere më të rrejta me qëllim që të parandalojmë hyrjen e këtyre personave në listat atyre që zgjidhen apo tek ata që emërohen, natyrisht do duhet të bëjmë ndryshime në ligjet në ligjet të cilësuara dhe më të cilësuar se sa kushtetuta që është e parë që duhet të ndryshojë nuk ka tjetër. Po Dorina, do ndryshojë edhe kjo pjesa e dëshmisë penalitetit? Çështja është edhe kushtetuese. Çështja është kushtetuese. Si pjesa e dëshmisë penalitetit? Çështja e dëshmisë penalitetit. Parashkrimi i kërkesës. Riabilitimi nuk është një institut që ne mund ta shihim, se natyrisht gjithë secili që kryen një vepër penale do të japim të drejtën të riintegrohet në shoqëri. Po jo në aspektin e vetëm jo drejtues, jo politikën e parandalimit të përveçëm dhe parandalimit të përgjithshëm. Ne mundësinë do t'ua japim të gjithëve shtetasve, por ama në funksionet të caktuara si këto për cilat ne po flasim, to persona do të kenë ndalime ndoshta për jetë për krime që janë shumë të rënda, do kenë ndalime në afate shumë të gjata për krime që shkojnë që kanë dënime më të zbutura, më të lehta janë të natyrës. Kandidati për pozicionin publike po dëshmin e penalitetit do sjellë apo jo? Mund të zbulojë edhe diçka tjetër. Që një nga elementët që ne mendojmë të fusim në ligjin në fjalë është që për çdo person i cili merr një dënim në shkallë të parë, ende pa gjykuar çështja në gjykatën e apelit apo në gjykatën e lartë, do të pezullohet nga ushtrimi i funksioneve publike. Pse? Ose po natyrisht është më së natyrshme. Tani Platori Komshe, edhe besoj që mendon të njëjtën gjë si unë, them unë se unë kam përvojën e punës si prokurore më parë, që më herët ka ekzistuar një urdhër i prokurorit përgjithshëm. Po urdhri vlente për prokurorinë, në fakt. Në zoti Trakipi, mos gaboj? I zoti Trakipi, po. Po, kujtohet, më kujtohet. I zoti Trakipi, po që nuk është fuqizuar. As nga titullarët e tjerë që erdhën në kryet prokurorisë përgjithshme mbas zoti Trakipi, që prokurorët të kërkonin pezullimin nga detyra të çdo funksionari i cili hetoi për krime që lidheshin me detyrën. Po a ka gjetur kjo zbatim në praktik? Në fakt nuk ka gjetur zbatim në praktik, sepse ne jemi dëshmitar. Juridikisht është gjë. Ne pasu dhe funksionarë të arrestuar, të cilët vijonin ta kryenin punën nga shtëpia. Ne pasu situata absurde. Tani ne do ta bëjmë këtë gjë. Ky urdhër është i ligjshëm? Po natyrisht që urdhri është i ligjshëm. Se funksionon mbi ligj. Vetëm se urdhri nuk ka gjetur zbatim, kështu që për ta bërë të zbatueshme këtë gjë, ne duhet të rrisim nivelin e aktit normativ, nivelin e ato fuqinë e aktit normativ që e nxjerr që detyron një gjë të tillë. Dhe jo vetëm kaq, edhe për personat të cilën hetohen në një mas sigurimi të caktuar. Mendoni pak të arri gjykata në një vendim që dikujt i kufizon lirinë ose ja heq lirinë krejt dhe ky të vazhdoi lirë të ushtrojë funksionet të tilla kaq të rëndësishme, edhe kjo është tërësisht e parësyshme, kështu që edhe në këtë nivel ne do zbresim. Do thoni sa do zgjas? Për sa kohë i vung me emrin pezullim, kjo është një gjendje e përkohshme në kuptimin që kur të vendoset se
nëse është i fajshëm, i pafajshëm, apo çështja do pushohet, ato i curi do të ketë edhe okay, Dorina, raporti me mandat. Ndoshta derisa të vim në këtë diskutimin e këtij projekti ligji të ri, unë desha të pyes për që në fillim që u ngrit komisioni për dekriminalizimin, do të them që politika jonë pranoi që në parlament ka njerëz të lidhur me krimin. Nga të dyja palët u pranua. U bë një gjullurdi, le ta themi, nga brenda Shqipërisë dhe nga ndërkombëtarët dhe u përmendën disa emra deputetësh, dhe nga Partia Socialiste dhe nga Partia Demokratike. Pse në këtë kohë kur nisi ky debat, Partia Socialiste nuk mori masat apo ndoshta i ka marr masat brenda grupit të saj parlamentar për të rrequr vëmendjen e atyre deputetëve që ishin përfolur deri në atë kohë dhe ata të jepnin dorëheqjen më herët. Por erdhëm deri në këtë pikë, sa njëri nga deputetët, zoti Armando Prenga, tashmë i ndodhi një histori të cilën nuk e dim se si ishte provokim për të apo nuk e dim atë do ta vendosë drejtësia. Një tjetër deputet për shkak të këtij dekriminalizimi dhe dorëheqjen, një veprim në fakt për të përshëndetur, por që duhet më herët. Unë nuk e di, a ka më brenda jush që duhet t'japin dorëheqjen që duhet, dhe a është bërë një diskutim i tillë brenda grupit parlamentar? Domethënë për të tërhequr të përqendrojmë të çështjes si çështje të mazhorancës dhe si një çështje kur mazhorancë që jeni opozita, ja vënë në garë për të dalë kush e mban më larg flamurin e moralitetit, sepse ne në këtë vend jetojmë dhe në këtë vend në fakt ka ndodhur raste të pakonceptueshme. Fjala vjen në kohën kur në qeveri ishte opozita, vite më parë ka ndodhur që kandidoheshin si kandidat në zgjedhjet elektorale deputet që ishin të arrestuar, fushata bëj pa deputetin në fjalë dhe mbrapa detyroi gjykata e lartë që thoshte që s'kam autorizim, edhe personi nga dyert e burgut shkonte drejt edhe në dyert e kuvendit të Shqipërisë, e kishte në sallën e kuvendit. Ose ne kemi pasur ish drejtorin e shërbimit të provës në Shqipëri, që ishte i vendosur në masën e sigurimit arrest në burg dhe ish ministri i financave shkonte dhe i merrte firmat te ky drejtor që ishte më fal me masën e arrestit në shtëpi. Dhe ky është një tjetër rast pa flagrant. Kemi rastin e kryetarit të opozitës, të cilit kur prokuroria kërkoi autorizim për të ushtruar ndjeke penale për rrugën Durrës-Kukës, kryetari i kuvendit dhe mazhoranca e asaj kohe e vonoi dhënien e autorizimit deri në afatet limit, saqë sikur të mos e kishte dhënë ditën e fundit, prokuroria do ishte konkret e ndaluar për të bërë atë hetim, për të ngritur një akuzë publike dhe për të mundur për të çuar çështjen deri dhe përpara gjykatës, një çështje e cila në fakt kur nuk ju dha përgjigje nga një gjykatë, sepse u mbyll thjesht dhe vetëm me procedura të cilat me vendime të mëpashme që ka dhënë gjykata e lartë, në fakt edhe ato janë konsideruar të paligjshme dhe të pavlefshme. Dhe ka ende vend ligjërisht, edhe pa diskutuar fare ne për këtë ligj për cilin po flasim, për ta vënë para përgjegjësisë kryetarin e opozitës. Kështu që kur flasim për këto standarde morali, të shohim që ka një ndryshim të madh. Ju flisni për dorëheqje. Tek e fundit dorëheqja është çështje vullneti, nuk është çështje detyruese. Ama edhe njerëz që deri sot ishin përfaqësues të mazhorancës patën kurajon dhe dhanë këtë shembull. Dhe nga ana tjetër, edhe ne si grup parlamentar i Partisë Socialiste, më flas për Partinë Socialiste, kemi krijuar standardin brenda nesh të qenit për para drejtësisë në çdo moment që ajo krijohet. Nuk ka pasur ndonjëherë në rast të vetëm që kuvendi i Shqipërisë apo qeveria të kenë ndërhyrë për ta penguar drejtësinë të krye punën. Okej, po deri dje ju keni kërkuar si opozitë që ish kryeministri Sali Berisha, kryetari i opozitës siç e thatë edhe ju Lulzim Basha, sekretari i përgjithshëm i PD-s të vijnë para drejtësisë. Ju jeni në qeveri. Okej, kemi pavarësinë e institucioneve. Keni kërkuar dhe nuk ishin dorë nga kjo, Po, qeveria është qeveri, është ekzekutiv. Ka edhe një pushtet të pavarur që e bën këtë, që është pushteti gjyqësor, të cilin ne nuk mund ta invadojmë tani dhe të bëjmë këto që themi. Ka një denoncim nga Partia Socialiste për këtë persona, për shembull? Sigurisht, dikush duhet ta marrë iniciativën. Sigurisht që kurse kemi qenë në opozitë për secilin nga ata, ai denoncim flen sekretaret e. Sikurse kallëzimet penale, po të them unë jam bërë dhe për një sër ish ministrash ose ministra qeverisë Berisha, dhe janë në prokurori të gjitha kallëzimet. Po tani ne nuk mundet të ndryshojmë funksionin tonë ose të japim vetes një funksion të dyfisht. Të bëjmë edhe qeverinë, edhe prokurorin, edhe gjykatën. Do thoni ju po çfarë do bëni? Do prisni që kështu të jetë prokuroria dhe gjykata? Absolutisht jo, sepse ka disa muaj që punon një komision i posaçëm
parlamentar, si Komision Reformës Drejtësi, pikërisht për të zhbërë të tila modele që e pengojnë rrugëtimin e lirë edhe të paanshëm të drejtësisë në fund të fundit e një drejtësie të pa interes. Ndërzimi i mandatit nga zotin Doka, ishte në funksion të hyrjes në fuqi të këtij drafti që ju përgatisni? Dhe që paralajmëron dhe dorëheqje të tjera? Ai ishte një me ligj apo para ligjit individual që vlen për të përshëndetur. Por që nuk do të shpëtonte zbatimin e ligjit. Deputeti në fjalë apo dhe deputet të tjerë që janë bërë objekt të diskutimeve të ngjashme, nuk u ka përfunduar mandati i deputetit, sipas kushtetutës, ata vazhdojnë ta gëzojnë mandatin e deputetit. Por, për shkak të masave personale që mund të ketë ndaj secilit, natyrisht, ka nga ata që i ke në sallën e kuvendit, ose i ke jashtë sallës kuvendit. Unë besoj që me ato që unë mundova të them lidhur rreth projekt ligjit të ardhshëm, që ne kërkojmë të paraqesim dhe të miratojmë në kuvend, situata të tilla do të kenë një zgjidhje definitive. Zotin Nesturi? Majoranca e sotme nuk është ajo që është përgjesja e vetme lidhur me këtë situatë që është. Por, kjo majorancë tashmë i bie bara që ta zgjidhë këtë problem dhe ka shansin ta zgjidhë dhe ne mbi këtë bazë flasim. Pra nuk është problem mirë bëhet fakti, domethënë që edhe denoncohen veprimet caktuara të majorancës dikurshme lidhur me shkeljet e ligjit që ka bërë. Çështja është të mos ngelet vetëm se duket sikur bëhet një lloj ballafaqimi, si keni qenë ju, si jemi ne etj etj. Problemi është që merr zjarr dhe debati është që gjendet një zgjidhje. Ndërherë ekzistojnë dhe arsye shtetërore që veprojnë shtetet ndryshme. Ka ardhur një moment tani që pikërisht ndërherë jo vetëm të shohim ato skemat ku shkelet ligje etj etj. Kemi një fenomen i cili është bërë gangren e kësaj shoqërie dhe do masa të forta. Masa të forta që her pas here ndoshta duhet dhe ndonjë ligj i cili do shkeli diku. Do digjet edhe një njom bashkë me thatët e tjerë. Por kjo është e rëndësishme që të kryhet. Dhe kjo majorancë ka shansin e mirë që ta bëjë. Dhe unë besoj që duhet të rrisnuar shumë fort, domethënë që në këtë lloj përgjegjësie që nuk e ka vetëm kjo majorancë, por që e kanë të gjithë, të rrisnohet që pikërisht ne së bashku të japim një zgjidhje bashkë me edhe me opozitën. Unë më duket zgjidhje e mirë fakti tjetër, domethënë që deputetin fjalë dha, sepse këto janë dhe zgjidhje ndonjëherë paksa ligjore, po ta marrësh në besoj se në rast se prezantohet mirë dhe çështja se si do të bëhet dekriminalizimi, një pjesë e vet deputetëve që e kanë mizën në këmbë, do japin vetë dorëheqjen. Do japin vetë dorëheqjen edhe për çështje ligjore, sepse duke qenë deputet, ai ka të drejtë bëhet kur bëhet gjykimi lidhur me një çështje, bëhet vetëm gjykat lart. Kurse po të heqë dorë nga mandati, ai kalon në shkallë parë, shkallë dytë, shkallë tretë, domosë si qytetari thjesht. Pra dhe procedura i jep kohë më mirë për të pastruar veten në rast se ka çështje për të pastruar veten. Kështu që ky është edhe një element i cili duhet të bëhet e qartë dhe atyre që kanë këtë gjë në Kësul. Por duke shkaluar këtë çështje, unë desha të kap dhe një element tjetër, se flitet vetëm ke dekriminalizimi. Ju jeni juristë dhe e dini shumë mirë, domethënë se sa punë ka, sidomos në aspektin ligjor, çështja e ligjeve, miratimit të ligjeve në parlament. Por cili është niveli, cilësia e këtij parlamenti? Pra, nuk kemi të bëjmë vetëm me faktin e të kriminalizuarve apo jo brenda parlamentit, po dhe cilësisë tyre. Ne jemi koshient dhe flitet tashmë. Kemi shumë deputetë aty që kanë ardhur shumë rastisht, që nuk e kanë shkollën e lartë. Edhe atë Ka dalë një diploma që i kanë, nuk i kanë të tilla. Ju e keni vetë, domethënë, nuk e thash. Ajo është një ndarpasoja të asaj që solli degradimi i sistemit. Po pra, pikërisht, po ky është një problem shumë i madh. Sepse ju jeni juristë, ndërkohë ai tjetri ka si punohet aty? Keni ndjerë ju vështirësi me mënyrën se si bëhet? Sepse kjo ndjen në çdo lloj niveli. Pra ky është një element shumë i rëndësishëm. Nëse është një pak profesionalizëm. Unë do të thosha që shkolla dhe arsimi në përgjithësi është rrënja e të gjitha të këshillave, në kuptimin që një arsim jo cilësor, një arsim i dobët reflekton kudo dhe është e vështirë pastaj që këto të gjitha këto plagët që hapen gjithandej të mbyllësh, por nga ana tjetër edhe pasiv nuk mund të rish, edhe ta pranosh situatën duke mbyllur sytë edhe duke ecur përpara. Ne kemi jemi përpjekur, ta themi kështu që të ndërtojmë një sër instrumentash
për ta zgjidhur këtë lloj situate, për shumë ligji i konsultimit publik që unë sa po përmenda, dhe për cilin Shqipëria është lavdëruar edhe nga ndërkombëtarët, që ka arritur një standard të tillë, shërben pikërisht që duke e shtrirë diskutimin e projektit, duke e ftuar të gjithë të interesuar, të gjitha ata që ne i quajmë të tretët, të mund të ta përmirësojmë sa mundet përmbajtjen e ligjit. Nga ana tjetër, unë prap përfitoj nga rastet që bëjmë dije që me vendim të Këshillit të Ministrave është vendosur që të ngrihet rrjeti i njësive të legjislacionit dhe njësive të integrimit, që presupozon që pranë çdo ministrie të ketë një strukturë, ndoshta të vogël apo një bërthamë, por të mirë juristësh, të cilët do të kalojnë një provim të posaçëm në departamentin në DAP, në departamentin e administratës publike, mandej për të qenë dhe për të punuar aty. Po ky provim nuk do të jetë një herë, kjo testimi i tyre do të jetë i vazhdueshëm. Me qëllim që secili ti përgjigjet punës. Çdo në punës ti përgjigjet. Unë po flas për bërthama juristësh në çdo institucion që ndron, sepse po flasim për ligjet dhe ligjet hartohen nga juristë të fushave të ndryshme dhe nga specialistë, kuptohet në bashkëpunim me specialistë që nuk janë thjesht vetëm, që nuk mund të jenë që s'jan vetëm jurist, si dhe rrjeti njësia e parafrimit legjislacionit. Tani jemi në fazën kur kërkojmë të hyjmë në bashkim në të bashkëmi po nuk lidhet vetëm me arsimimin evropiane dhe do të ketë një fluk shumë të madh legjislacioni që do të vi Shqipërisë. Është shumë e rëndësishme që legjislacioni të cilin do adoptojmë këtu të jetë i ngjashëm apo të jetë i njëjtë me legjislacionin evropian. Ai nuk është një gjë e re se kemi vite që përpiqemi ta bëjmë këtë. Madje ju si gazetar mund të tetrojmë shpesh rasti që kur jemi në seancat në komisione parlamentare, shikoni që në projekte të ndryshme ligjore kanë bashkëngjitur edhe një tabelë të parafrimit të legjislacionit. Thuhet, pra, me çfarë jemi duke parafruar? Jemi duke parafruar me direktiva, me legjislacion të uaj, në mënyrë që modele që atje janë provuar dhe kanë rezultuar të suksesshme dhe orientohen të gjitha shtetet të ndjekin ato modele, të mund të aplikohen edhe tek ne. Problemi është, besoj që edhe këto dy njësi do t'i shërbejnë kësaj. Nga ana tjetër, vetë reforma që po ndodh në arsimin e lartë, që filloi me universiteteve, që ishte shndruar në shoqëritje e diplomatëve. Shoqëritje, shoqëritje dhe përzierje. Jo, nuk lidhet me arsimin, lidhet edhe me rekrutimin, po tani edhe te rekrutimi kemi vendosur kritere të cilat na imponon ligji për në punësin civile. Zonj, në vitin e dërmuesve atyre që punojnë institucione kanë status. Zonj, në vitin 1921 në Shqipëri një shkollë të mesme kishte, por ne kishim në parlament Fanolin, Luigi Gurakuqin, Dremjetën, Gjergj Fishtën, Ali Kërcyrën e tjerë e tjerë. Po shumë mirë. Do dhe s'lidhet fare me arsimin. Gjithë sa ishin arsimuar jashtë. Dhe sa djeme vajza zonjë... Ndoshta ne parlamentin tonë basë sot nuk numërojmë do të një figura aq poliedrike sa figurat që ju përmendët. Po, por si do qoftë, parlamenti ka intelektual, por ani më jo të them në gjykimin tim, dini se çfarë ka ndodhur. Degradimi i gjuhës në parlament, që është e vështirë ta sjellësh në standardet normale të një komunikimi të gjithpranueshëm. Po kjo është ka larguar elementet e dukshëm. Ka larguar pjesën më intelektuale dhe ndoshta jo vetëm më intelektuale, por ndoshta edhe pak më të dobët në kuptimin e sfidimit të kësaj lloj klime. Po nga ana tjetër, që se bën do të fortë. Jo, bën një arsyetim tjetër. Intelektual nuk do të thotë dikush që është thjesht me shkollë të lartë. Se ne shpeshherë kish kuptojmë këtë gjë. Ne mendojmë që automatikisht dikush që ka arsyen e lartë është në njëjtën kohë intelektual. Nëse do marrin për kufizimin. Është kaluar kjo zonjë. Nëse do merrni për kufizimin e kësaj fjale, intelektual është dikush që është aktiv në shoqëri. Kështu që ne jemi të interesuar për këtë pjesë intelektualve që janë aktiv në shoqëri. Po patjetër. Nga ana tjetër unë them që deri në momentin që do vihet ai rregull i duhur në kuvendin e Shqipërisë, ata që ju sot i kërkoni si meqëri intelektuale, do vijojnë të punojnë në heshtje dhe me qetësi për të bërë. Po ju e keni ndozur. Po t'jeni sigur që ata që punojnë, ky më trëm ky fakt që miratojnë ligje këta njerëz. Ai bën ligje që ka të bëjë pikërisht me të ardhmen time, me jetën time. Sot kemi arritur në një problem, më fal. Po shumë e rëndë, domethënë që këta njerëz janë ata të cilët miratojnë ligje. Nga zgjedhje në zgjedhje, është shumë problematike kjo. Kemi ardhur duke përmirësuar standardin. Unë nuk jam dakord shumë me këtë pikë. Jo duke zvogëluar standardin. Sepse sot kemi ardhur në një pikë që Lezhë s'ka deputet. Dhe më thënë, zdo ketë këtë zgjedhje. S'ka. Një tani më zbëjmë ora. Kemi një problem, jo. Do ketë Lezhë apo zdo ketë Lezhë. Jo, sepse atë që është kandidat. Lezhë ajo që ka përfaqësuesit e saj, po
Si pas asaj që imponon Ministrën Kovendi që e kishin Eduard Ndoca është me impact në komunitet. Sigurisht me impact. Mos arim rastet të veçanta dhe t'i përgjithsojmë dhe ta bëjmë këtë si një dukuri të përgjithshme që do gjithandaj. Okej, jo po flasim për një çark, është çarku i lezhës. Thjesht dhe vetëm dukemi sikur dorëzojmë armët, sepse s'kemi çfarë bëjmë. Ne tham pikërisht ju ka rënë detyra juve. Ne kemi nisur nga ty. Po, dhe ne nga ty e kemi nisur. E kemi pranuar dhe e kemi thënë, dhe e kemi ndarë me gjithë që realiteti i tillë është, është një realitet i vështirë, por ama ne do futemi në këtë realitet. Dhe meqense përmendën Nolin. Dhe unë po lexoja diçka në fakt, të ditë për Nolin. Atë që të dërgova unë atë poezin? Jo, jo, poezin, jo, jo. Ishte një gjë kreet rastësore. Fjalim. Jo, ishte një gjë kreet rastësore. Kishte të bënte me aktivitetin politik të Nolit. Po. Noli kërkoi që të një nga gjërat që kërkoi të bënte në fakt, mbasi u vendos Zogu, erdhi në pushtet, në kohën kur u bë edhe revolucioni qershor, tëra kishte ide shumë revolucionare edhe për shkak të formimit të tij që ishte perëndimor. Donte të bënte reformën agrare, të cilës kuptohet, bashkë me të tjera nuk e arriti se më shumë se politikan stikati në tjera. Edhe, diku në një letër që i drejtonte një miku të tij, ai shkruante që dështova me reformën, sepse ndoshta me reformën agrare thoshte, sepse ishte shumë e ashpër përkundrejt aristokracisë feudale që ekzistonte në atë kohë, po në të njëjtën kohë dështova edhe me masat sepse nuk e zbatova. Tani kjo mua më nxiti të mendoj ligjet e tjera. Gjëra të vështira ka. Sfida shumë të vështira natyrisht që kemi, por nuk duhet të tërhiqem. Sepse nuk do arrim as njërën dhe as tjetrën. Dhe ju më të drejtë tha, që juve ka atakuar përgjegjësia, ne nuk do t'i bishtnojmë përgjegjësisë. Mos u refero Fanolit, se Fanoli është kriminalist i dështuar, kështu që ke modelin e gabuar. Dështoi sepse erdhi Zogu që ishte më intelektual. Ajo çfarë e shkruante ishte reflektim përkundrejt asaj që kishte bërë. Prapë te Fanoli, do të thënë, unë nuk e di kur do kemi një ditë që opozita në parlament zonjë të bëhet me ato fjalë që bënte i madhi Fanol. I drejtoi kryeministrit në foltore, i thoshte: një me gjlisë e Çnaçeli, Pandeli janë Vangjeli. Pandeli Vangjeli është nga kryeministrat më të vlerësuar në historinë e shtetit shqiptar. Me Sultan Llokum Naveli, si Kofini pas të vjeli. Dhe ai kur e lexon dhe këtë në foltore, qeshtin ata 100 veta sa mund të ishin aty, sepse kishte edhe dhoma e deputetve dhe senatit. Dhe sot neve kemi arritur në këtë pikë zonjë që kur flet dikush në atë foltorën aty, du të fikim televizorin. Ose në kufjet. Ne ndoshta nuk kemi. Si kolegja juaj, Milena Arito, që në kufjet. Mbase nuk kemi një folës aq shpotitës sa që ishte Noli. Në foltorën e kuvendit asaj kohë që s'mund të krahasohet me të parlamentin e kësaj kohë. Po sigurisht kemi folës të mirë. Ka pasur dhe vijon të ketë parlamentin e Shqipërisë. Kë vlesoni? Përveç Edi Ramës që realisht flet. Dhe fusim të tjetër. Erdo mbraqa. Ja, e tha Darina, dhe është më mirë. Që e kemi dhe me kolegë. Do me thënë, ka disa folës të mirë realisht, edhe nga opozita, edhe nga mazëranta, kuvendi Shqipërisë. Si ka mundësi që gjithë... Ja, vlenë realisht ti dëgjonë, edhe të reflektosh për gjëra që ata. Vinë nga media, zonjë, do me ka një përvojë në media, se edhe kriminalisti ka qenë publicist dhe ka qenë analist i njohur nga zëtën kua jonë. Nuk ishte profesioni pari kriminalistrit. Ndoshta është një veti e shtuar që ta jep profesioni dhe puna. Politika bëhet përmes medias, apo për fushave të tjera që kanë një cilësi që nuk e kanë të tjerë, ndoshta dhe këta që vijnë nga fusha e medias spikasin në të shkruarin dhe në të artikuluar. Nuk rri dot pa thënë dhe një tjetër kur Fanoli i recitonte vjershën e tij kryeministit Ilias Vroni në foltore përsëri. Dhe Sarosh Ilias Vrioni, deci që do zakoni, i thot kryeministrit, ë? Bërtet rof Napoleoni, kështu tha dhe Ksenofoni. Domethënë dhe qeshnin aty, domethënë gjithë, ishte me të vërtet. S'kishte kamera, nuk ishte live, nuk ishte gazetar fare, ose kishte një gazetar që mbante në një shënim, dhe sa interesante do ishte që ne ta ndiqnim live atë seans. Do të mësojnë gjuhën shqipe ja ka që kemi pastaj të zgjojmë. Ka që jo në parlamentin e ambrar, jo aty kryeministri i qelluar ishte Ahmet Zogu, ishte kryeministri i qelluar. Shoqëria është në komunikim të vazhdueshëm. Një komunikim i cili ndryshon. Ajo që vërejmë sot në kuvendin e Shqipërisë është, në qoftë se disa gjëra ka ndryshuar për mirë, ka të tjera që ka ndryshuar, ose që nuk janë ende atje ku duhet. Çfarë ka ndryshuar për mirë? Tani, se nuk është largë. Dhe unë e kam përjetuar opozitën, se kam qenë opozitë për 5 vjetë, se një vit nga ky mandat unë qesh deputete. Ne në kuvendin e Shqipërisë,
për 4 vite që ishim në opozit, klima ka qenë komplet jo tolerante. Besoj që dhe ju si gazetare kujtoni që seancat filloni dhe në drejt të gjitha baronin. Tani, unë nuk mbaj mend që në këto, në vitin e tretë të pushtetit dhe të qeverisjes nga ana jonë, që ndo një seancë kuventi të mbarojë përpara mesnatës. Dhe kjo nuk është tolerancë pozitive. Si opozita, jo, po është tolerancë pozitive. Dhe të urdu, keni qenë ju në opozitë. Që me fuqinë e pushtetit dhe me fuqinë e kartonit ne nuk kemi imponuar për t'i prerë fjalën dikujt, apo më keq akoma për mos i dhënë fjalën dikujt, apo më keq akoma për t'i prerë edhe mjetet e jetesës, sikurse ndodhte me ne në fakt kur ishim në opozitë, ku unë kujtoj në vitin e parë të mandatit të deputete, për gati një vit deputetët e opozitës nuk kanë marrë as pagën e tyre. Ndërkohë që nuk kanë ndodhur, se ende vazhdon gjithë. Jo, këto janë legjenda urbane që qarkullojnë, është problemi aty. Unë po them, klima ishte shtetë shtypse, tetë represive, nuk është më kjo gjuhë në kuvendin e Shqipërisë. Pastaj pjesa tjetër më thoi që ka të bëj është merit me faktin, e grupit. Ai komunikim që ndodh në kuvendin e Shqipërisë shpeshherë provokohet nga opozita, e cila për fat keq ende sot e kësaj dite nuk e pranon që ka humbur. Që ka humbur, që në Shqipëri jemi një vend ku zhvillohen zgjedhjet përgjithshme një herë në 4 vjet, dhe secili ka rastin që një herë në 4 vjet të tregoj përpara gjithë shqiptarëve dhe punën që bën, është apo s'është i Zoti. Meriton të qëndrojë në qeverisje si, apo nuk meriton? Si e vlerësoni drejtimin e parlamentit nga kryetari Ilir Meta? Korrekt. Korrekt në rregullore, korrekt me të gjithë kolegët e kuvendit të Shqipërisë. Si ndihesh ju si ministër dhe si ish deputete kur Zoti Meta e lë pafund fjalën Zotit Berisha? Bën mirë apo gabim? Tani, nëse do gjykonim strikt me atë që të imponon rregullore si gjykon Ermonela Felaj si zbatuse ligji, si prokurore, që së fal gramin. Me formimin juriste, së fal gramin. Do kërkoja që rregullorja të zbatoj në mënyrë më të re, pik për pik, ashtu si kur e thot rregullorja. Por, duhet nga ana tjetër që gjërat t'i vendosim në realitetin ku ato ndodhin. Dhe realiteti është i tillë që e imponon kryetarin e kuvendit dhe besoj që këtë rol e përmbush më së miri që të mund të ruaj qetësinë me palët dhe komunikimin me palët. Dhe këtë gjë e bën më mirë se kushdo tjetër. Po s'kishte ndonjë ndërkohë gjua e fortë, mbyllja në mënyrë kështu bruska e seancës kuvendit, mos dhënia e fjalës nuk do t'i shërbente askujt. Ja ku jemi. Okej, kam një ndërprerje publicitare të kërkoj diçka më kanë dhënë dy herë. Po duhet vim në atë komunikimin që na intereson, duhet vim te komunikimi për ligjin. Publicitet. Faleminderit, kthehemi në studio. Zoti Lumezi, pyetja juaj. Unë do ta përgëzoja zonjën Felaj dhe majorancën nëse këtë draft e përshpejtojnë, domethënë e fusin sa më shpejt dhe zbatimin e saj, sepse po të shikojmë në parlament, deputetët që ne i përflasim, nuk po themi përfliten, po ne të gjithë i përflasim si të inkriminuar apo me rekorde kriminale, janë deputetët më inaktiv në parlament. Ata reagojnë vetëm kur ka në i grusht, në i rëmuj, se për t'i dëgjuar, biles disa u çuditën se kush deputet ishte arrestuar apo kishte dhënë mandatin, sepse nuk i njihnin. Dhe ky është një fakt që tregon që këta deputet, përveç se mbledhës të votave, nuk i duhet askujt. Dhe nëse koncepti i partive do ndryshoj, se si duhet bërë lista e deputetve, atëherë edhe produkti që do vinë parlament, nuk do jetë më ky që është. Sepse këta deputet janë të mirë, sepse janë të fortë. E ka thënë kryeministri dikur, X-i është i mirë të se maron punë atje me njëri me tjetër. Doli që sfitonim zgjedhjet për ballë Berishës. Por ju keni gjetur miratimin apo konsensusin e opozitës që kjo tjetë një luftë frontale kundër elementve kriminal në përgjithësi, pra të nisi dhe të vazhdoj. Apo atje keni një murë dhe është vetëm iniciative juaj. Ne kemi bërë një bisedë të parë me opozitën dhe me ata që janë angazhuar drejt për së drejti në shkrimin e drafteve nga ana e opozitës. Me ndërmjetësimin e ndërkombëtarëve, besoj gjithmonë. Do të kemi një ballafaqim të hapur të qëndrimeve të secilit. Por tash, gjëja që ne nuk do ta kishim të negocueshme është pikërisht ajo që ka të bëjë me parimin e prezumimit pafajësisë. Sepse në këtë formë siç funksionon parlamenti, dita e njëjtë është propagandë politike.
po të fikësh kamerat, parlamenti mbaron shumë shpejt. 1000%. Më thënë, mbaron, nuk ka diskutime të gjata, dalin deputetët e zonave dhe flasin për çështjet e qeverisë, duhet të flasin për zonat. Jo, kanë harruar zonat, kanë harruar tani unë prandaj thash, ne përmirësuam disa gjëra që ne nuk e kishim kuptimin që kryetari i grupit ton parlamentar, kur ne ishim në opozitë, nuk kishte gjasa që të flisën edhe një herë sa ish kryeministri Berisha, ndërkohë që jo vetëm kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, sepse ka disa persona aty në fakt që marrin këtë lloj roli dhe kushdo që e merr automatikisht merr edhe të drejtën e të folurit sa kryeministri vendit. Madje në krye të çdo viti bëhet një bilanc i kohës që deputetët kanë përdorur në Kuvendin e Shqipërisë për të folur, edhe nga ai lloj bilanci që të paktën më bë vitin e shkuar, e bëm edhe ne si ministri i shtetit për marrëdhënien me parlamentin, se ka modele në fakt në botë ku ministri i shtetit e bën këtë lloj, dhe çfarë na rezultoi që ndodhte që më shumë fliste e kreu i opozitës se kreu i majorancës. Pra, ndërkohë që e kishte rrëzuar këtë propozimin e këtë që, kur ju ishit në opozit, nuk e pranoj. Opozitës që të filloj të kuptoj që duhet të kthehet aty ku njerëzit kanë interes të dëgjojnë, janë interesuar për të retorikës rëndom politike të përsëritjes e gjërave të thënit, pa, që s'kanë asnjë lidhje me rinë ditës, për shkakun dje, diskutoi aktin normativ për buxhetin, një gjë shumë e rëndësishme për cilën që në verë në fakt ka pasur shumë qëndrime nga opozita edhe në media në shkruar, por që në fakt shumë pak gjëra u thanë për aktin normativ për buxhetin, që është e rëndësishme, sepse ka një riplanifikim të ardhurave shpenzimesh të gjithë buxhetit të shtetit. Nuk e kemi bërë vetëm ne, është bërë sa herë, është nëse normale që të ndodhë, por për çfarë u fol për një temë krejtësisht tjetër, në fakt. Okay. Përveç komisionit ekonomisë, që ata janë ekspertë, të tjerët ishin për avionet dhe për mishmajnë. Ka një ndarje diskutime gjithmonë. Edhe kur flitet për ligjet, do shihni që janë deputet komisionit ligjeve, ato që i trajtojnë më së pare, sepse gjëra duke qënë dhe specifike, natyrisht kërkojnë edhe profesionistin e dur për ta... Unë kisha një pyetje në fakt që duhet ta bëja në fakt edhe në pjesën e parë, po me këtë mënyrën që ju thatë, që ligjet më përpara do të diskutohen dhe pastaj vendimet mund të kalojnë në qeveri. Do të thonë, shtrohen për diskutime grupet e interesit në parlament, merret mendime dhe pastaj mund të kalojnë në qeveri. Nuk e di e kuptova qartë këtë. Jo kështu, sepse këto nuk është se i thërasin në parlament. Parlamenti ka të drejtën e vetë sipas rregullores të thras grupet e interesit. Dhe në fakt, unë besoj që në parlamentin e Shqipërisë është bërë një rutinë pune tani, është bërë standard të zakonshëm pune thirrja e grupeve të interesit, pavarësisht se çka ka bërë qeveria, ai ka thirrur kur e ka draftuar projektin dhe mandej e ka kaluar apo si ka thirrur. Jo, unë them mos na ndodh. Ligji arsimit të lartë, të gjithë drejtuesit e arsimit të lartë, institucione publike apo private, kaluan jo në një komision, por kaluan në tre komisione. Dhe u dëgjuan. Pra nuk ka pasur fare kufizim në këtë pikë. Kur kemi qenë ne në opozitë, unë kujtoj, ish kryetari i Komisionit të Ligjeve, kërkonte respektimin e rregullores dhe kërkonte atë kërkesën me shkrim të 1/3 të deputetëve të opozitës, ndryshe na rrezonte, por edhe kur e kishim edhe ashtu na rrezonte. Pra ne nuk kemi qenë të lejuar që debatin ta zhvillonin dhe në tryezat e Kuvendit të Shqipërisë. Tani debatin e të tretët ndodh në tryezën e institucioneve qendrore, po më shumë akoma ndodh në tryezën e parlamentit se aty është edhe opozita dhe natyrisht është një zë më tepër, është një zë që është gjithmonë në kontradiksion dhe që përpiqet të sjellë të kundërta. Unë e pata më shumë frikën tek ajo, do të thënë frikën në thonjë, le të themi, tek ajo mos na ndodh njësoj si me atë projekt ligjin e diskutuar për tatimin mbi të ardhurat që u bë një gjullurdi e madhe, në fakt para një muaji ndodhi kjo, për të cilin u fol pasaj që është një projekt në diskutim edhe më thënë, merit një lajmë negativ, diskutohet, hidhet në teren, meren mendimet, në këtë kuptim negativ, jo në të... Bësesh nuk është përgjësia jo më njërën si shqitet një lajmë, si artikutohet një lajmë, sa jo është përgjësia gazetarë, të cilët duhet të sigurohen për burimin e informacionit të tyre, për saktësinë e informacionit të tjera me radhë. Ligji që po diskutohet, do diskutohet aktualisht parlament, është ligji për procedurat tatimore. Ka disa ndryshime në atë ligj që lidhen drejt për së drejti me betejën e informalitetit që jemi duke zhvilluar. Dhe janë ndryshime shumë të rëndësishme. Dikush mund të thotë pse qeveria ka qasht, për pse ndërmerr këto. Unë si juristë do thosha, kuadri i veprave penale që lidhen me tatim taksa dhe me kontrabandën është 8 i vjetruar, sepse është që nga vitin 95. Dhe natyrisht meriton të ketë ndërhyrje dhe meriton të i përshtatet kohës.
Okay. Ju si juriste për te kjo luftë për informalitetin, jeni për ndëshkimin apo për ndërgjegjësimin dhe parandalimin e bllokimit një biznesi. Pyet se Shermonela Filani. Unë jam për të dyja paralelisht. Për të dyja paralelisht. Sepse juristët keni dhënë atë pjesën e ndërmjetësimit, prandaj gjithmonë. Ne jemi kujdesur të bëjmë, edhe të përcjellim dhe tek njerëzit, që betejë jon për informalitetin është një betejë që i shërben qytetarët të ndershëm dhe bizneset të ndershëm. Dhe nuk e them po fare si për të mburur ose për të thënë se çfarë po bën qeveria, çfarë suksesi. Po e konstatoj edhe unë thjesht në lagjën ku jetoj, me ato shitësit e vegjë që kemi rreth rrotull, që shpeshherë më thonë shumë mirë që po e bëni këtë gjë, sepse kemi ne këtu në zonën tonë që punojnë pa dokumenta dhe natyrisht kërkujt nuk i vjen mirë që të nisë nga një stad dhe dikush të përparoj pikërisht për shkak këtyre rrugët shkurtra, lidhjeve të shkurtra. Asa, ju duket juve normale që në një nga rrugët më të shtrenjta të Tiranës, si është rruga Mysëm Shyrit, disa njësi shërbimesh të mbyllin qepenat. Po ajo është rruga më e shtrenjtë. Si kanë punuar gjithë këto vite? Do thotë që kanë punuar në kurisë të ligjit dhe në kurisë të gjithëve ne në fakt, se jemi taksa paguës, do ta pranojmë. Dhe ta krijojmë këtë kulturë që kur ne vemi jashtë, as nuk çuditemi fare nga fakti që kudo ku na shërben, na jepet një kupon, na jepet një faturë, nuk e mendojmë dy herë, domethënë, pse na u dha. Ndërkohë që këtu do ta mendonin sepse nuk ndodh. Duhet që edhe qytetarët, edhe biznesi të vijë në këtë dhe të kuptojnë që ky është një model formuar të shtetit dhe këtë duan të bëjnë. Duhet pranojmë edhe diçka që nga shtatori 2013 deri në shtator të 2015 organet atimore kanë qenë ose out ose bashkëpunëtorë me ata që ulin qepenat sot. Se nuk shpjegohet. Unë do ta vlerësoja në kuadrin e shtetësive. Ka qenë inexistent. Sa herë që ndesh, sa herë që do të bësh shkundje të mëdha. Dhe të rëndësishme. Po, duhet ta fillosh nga vetja pastaj. Duhet ta fillosh nga vetja. Po, pastaj pastrosh shkallën. Shpinë pastaj shkallën. Unë këto ditë shoh shumë kronika lajmësh për inspektorë tatimesh, të cilët janë vënë para deri dhe para përgjegjësisë penale pikërisht për sjelljet e në kundërshtim ligjin që ato bëjnë. Të datën 10 shtator u mbushën 2 vjet nga dekretimi i kryeministit Rama dhe i qeverisë së koalicionit Maj. Sipas jush, si ka qeverisur e Majta në këto 2 vjet? Dhe a jemi ne dhe pse? A jemi ne më mirë mbas 2 viteve nga qeverisja juaj? Tani të konstatim në fakt të bën çdo qytetar duke u nisur nga situata e vet. Dhe përgjigjen un them që ka një mënyrë për ta dhënë. Po. Dhe është pikërisht dita e zgjedhjeve. Dhe shqiptarët e kanë dhënë përgjigjen. Është mjaftueshme? Nëse janë dakord me çfarë ato prisnin nga qeveria shqiptare, nëse qeveria shqiptare është duke i plotësuar pritshmëritë e tyre apo është një drejtim komplet kundërt me atë që ju intereson shqiptarëve. Përgjigja e 21 qershorit ishte shumë e qartë. Për të gjithë ne që shqiptarët janë pro të gjitha atyre reformave që janë anatemuar kaq shumë në vend. E nisëm me reformën e ndërtimit të pale. Është një reformë shumë e rëndësishme. Nëse duam një territor, një hapësirë të lirë publike, nëse duam diçka për t'ia lënë dhe brezat të arshëm, për t'ia trashëguar dhe fëmijëve tanë për të ndërtuar gjëra që të gjithëve na gëzojnë syrin, natyrisht nuk mund ta bëjmë me ato zgëshet edhe barakat që kishin zënë dhe vazhdojnë të ngelen se ka ende në territor vend kudo. Po? Unë jam larg se dihet paktën, më gëzoi fakti që shikoj që edhe në njësitë e reja bashkiake e kanë si prioritet punës tyre të vijimin e aksionit kundër ndërtimeve pa leje. Pash bashkinë e Beratit, e njoh mirë Beratin se kam jetuar edhe kam punuar aty, dhe vijoj të jem një ndër përfaqësuesit politike të atij qarku, dhe më erdhi mirë në fakt që ka hyrë në disa lagje periferike të Beratit për të spastruar territorin nga ndërtimet të tilla. Sekundër, konstatoj që edhe njerëzit janë ndërgjegjësuar në këtë pikë. Para një viti, dhe po e marr shembull në fakt, se ndoshta e vlen për ta thënë, përpara një viti në qytetin e Kuçovës, u ndërtua rruga e hyrjes së qytetit. Pati shumë vështirësi bashkia për të prishur disa ndërtime ndaj rrugës, sepse ato i ngushtonin shumë rrugën. Më së fundi u arrit që ato ndërtime të prisheshin dhe sot ka një rrugë realisht shumë dinjitoze brenda gjitha standardeve dhe kushdo mund ta verifikojë lehtësisht atë rrugë hyrje që është bërë në qytetin e Kuçovës. Unë e krahasoj me një rrugë tjetër, me një investim tjetër që dha Shqipëria, që dha qeveria në patë qytet,
në një rrugë lagjeje, që ishte një lagje abandonuar edhe nga pushteti lokal, po dhe ai qëndror prej shumë vitesh, ku glonte tymi, pluri, gjitha me radhë. Dhe po në qytetin e Kuçovës. Dhe më thon edhe përfaqësuesit e bashkisë, po edhe firma ndërtuese që po merret, që nuk kemi pasur asnjë lloj problemi me prishjen e ndërtimeve pa leje. Pra, njerëzit e pranojnë të mirën, e pranojnë të bukurën. E pranojnë që s'kan shtypë. Që kemi ardhur, kemi un besoj që kjo reformë ka shërbyer edhe në këtë gjë. Që secili të kuptojë që nuk mund të ndërtoj pa kriter, nuk mund t'i zëri hapësirë. Jo, dëgjova të Darinën çfarë tha, presi edhe një herë. Të njëjtën gjë, ka bërë reformë, kanë çfarë bëjnë sa qeveria kur e thot një fjalë që po këtë do ta bëj. Se në fakt nuk ka vendosur një dorë të hekur. Kjo na shërben të gjithë. Okej. Sekondë edhe reforma e energjisë elektrike. Tani ne të gjithë jemi dëshmitar që kemi parë njerëz me vjetra në paradha për të paguar qeran. Çfarë do të thotë? Do të thotë që nuk kishin të ardhur për ta paguar. Jo, nuk ishte kështu. Po e kishin lënë komplet në mosperfillje këtë gjë. Me qëllimin që kërkush ose të bindur që të sigur që askush nuk do na kërkoj një ditë. Nuk ndodh më kjo. Dhe është gjë e mirë dhe marrëftimet që bëjmë. Tani ne kudo që vemi, veçanërisht në fushatë elektorale, përplasemi me kërkesën e vazhdueshme të njerëzve, që më besoni nuk është më farë ajo sjellja servile e dikurshme e qytetarëve ndaj personit që vjen si deputeti apo si ministri, por është një sjellje zhveshur komplet nga këto gjëra, një kërkesë llogarie e qartë. Po, një nga gjërat që njerëzit kërkojnë rrjetin e energjisë elektrike. Kemi qytete në Shqipëri ku rrjeti i energjisë elektrike është shumë i vjetëruar. Për shembull, i njëjti qytet që unë ju mora Kuçova, ka një rrjet të energjisë elektrike që nga koha e italianëve. Natyrisht që do ketë probleme me furnizimin e energjisë elektrike, si kudo në Shqipëri, siç u konstatua në këtë verë. Atëherë si do t'i bëjmë këto investime? Do dalim dhe të themi parullën e zakonshme që do bëjmë këto e do bëjmë këto? Do ndërtimet pa leje, ndërtimet pa leje dhe reforma energjisë. Arkëtimi të atyre të ardhurave që janë të nevojshme për të reinvestuar në ekonomi nëpërmjet bërjes nga e para të gjithë rrjetit. Por reforma në arsimin e lartë ishte një reformë paq e rëndësishme, e cila duan 7 emisione për ta diskutuar. Largoi shumë universitete, shumë shkolla fantazë. A ka përfunduar? Dakor, ato që i kanë mbyllur ato. Po ai emërimi nga kryeministri, ligji arsimit të lartë, ligji arsimit të lartë çel një tjetër rrugë të reformës në arsimin e lartë. Jo, më shumë i bëhet që mbyllë ato në emërim, më fal. A di administratorit për fakultete nga kryeministja? Aty jo, nuk është. Ka në fakt që nuk është dhe nuk kanë. Nuk është. Tani ne kemi diskutuar 100 herë në studio, ne ndoshta jemi mësuar që ose na vjen keq kur ndrojmë një model me të cilin jemi mësuar gjatë gjithë jetës që të bashketon, po ky model do ndryshoj. Është një ligj i përshëndetur, është një ligj super i konsultuar, ndoshta një nga më të konsultuarit. Dhe ka pasur më shumë kundërshtime. Ligjet që janë aprovuar në këtë kohë, emra VNZ kundërshtime, të arsimit shqiptare ka kundërshtuar. Sikurse ka pasur më shumë pranime të atij projekti sesa kundërshtime. Ka pas sër kundërshtimi ka qenë më falni te kërkesën e kontarëve në kundërshtimi. Jo, kundërshtimi ka qenë për modelin e ato ashtu që ata. Jo, është tjetër gjë që se po përqendrohen. Okej. Ka pasur një sër ligjesh tjera, cilat janë rrëzuar nga gjykata kushtetuese. Domethënë, si çështjet që kanë shkelur kushtetutën. Domethënë, edhe këtu në një farë mënyre i bie një lloj përgjegjësie, një përgjegjësie edhe parlamentit, nëse është vërejtur kjo gjë. Po kështu ka pasur edhe një sër ligjesh tjera, cilat janë kthyer edhe nga presidenti. Tani një koment i juaj lidhur me këto, sepse janë disa raste, sidomos ka pasur edhe raste të përsëritura. Tani bilanci i ligjeve të konsideruara antikushtetuese, të miratuara gjatë saj kohë që jemi në pushtet. Po themi nga kjo majorancë, në raport me bilancin e ligjeve që shpalleshin antikushtetuese kur në ish qeverisje, është krejt ndryshëm. Sepse janë shpallur shumë herë më shumë antikushtetuese ligje dhe vendime të Kuvendit të Shqipërisë sesa janë shpallur tani. Por besoj që këtu duhet vënë në pa ndryshimi sjelljes, në kuptim. Kur filloi reforma e ndërtimeve pa leje, për shembull, doli një vendim i Këshillit të Ministrave që lidhej me mënyrën e funksionimit dhe organizimit të asaj që quhej NUK, apo IMKT-s që quhet sonda. Dhe me të drejtë, gjykata kushtetuese, një nga vërejtjet që bëri në vendimin e saj, ishte që fjala vjen
nuk është në atributin e aktit që nxjerr Këshilli i Ministrave, që ka akti Këshilli i Ministrave, për të zgjeruar, fjala vjen, zonat në rëndësi kombëtare, zonat në rëndësi arkitektonike, arkeologjike, kulturore, sepse këtë duhet ta bëj ligji, nuk mund ta bëj akti. Një gjë që se përmban ligjin, nuk e përbën ajo që vjen poshtë ligjit. Dhe këtë arsye tim e patëm parasysh. Kur ndërtuam, do të them këtë sepse kam qenë jo vetëm pjesë e grupit të punës, po kam drejtuar grupin e punës për ndryshimet që u bën në ligjin për Inuku, do të them kështu sepse kështu njihet më shumë. Dhe i kemi studiuar me ollësi jo këtë vendim gjykatës kushtetuese, po të gjitha vendimet që gjykata kushtetuese ka dhënë lidhur me këtë fushë. Dhe e munduar që t'i qëndrojmë besnik, le të themi, asaj që gjykata kushtetuese kishte vendosur. A ka ndodhur kjo më parë? Në fakt jo, sepse po marr rastin e marrveshjes me detin. Sa ko ishte, sa ishin në qeveri opozita, edhe në pasi doli vendimi i gjykatës kushtetuese që e shpalli tërësisht antikushtetues marrveshjen për detin, qëndrimet kanë qenë luftë me gjykatën kushtetuese. Nuk e kemi mbajtur absolutisht. Po lidhur me presidentin. Jemi përpjekur në vazhdimsi që të ruajmë të marrëdhënien korrekte. Si janë marrëdhëniet tuaja me gjykatave? Po marrëdhënia është edhe ngjarje institucionale. Natyrisht, ne korrekt institucionale themi që janë presidenti të drejton për të dhënë veton, ja ndaj një projekti të caktuar, ja ka dhënë kushtetuta, pastaj parlamenti ka të drejtën e tij ta miratojë ose jo. Nuk është fshirë asnjë instrument kërkujt. Që ja, s'është dakord me një projekt të caktuar. Mund shkoj edhe në gjykatë kushtetuese sikur ka ndodhur që presidenti i Republikës disa herë i është drejtuar gjykatës kushtetuese. Zoj, si jeni ndjer ju, dikur keni qenë prokurore dhe sot jeni ministre dhe keni qenë dhe deputete. Si jeni ndjer ju kur kryeministri tha që në vjesht ne do bëjmë reformën e drejtësisë më të rëndësishme, më të madhe që ka parë ndonjëherë historia e shtetit shqiptar, që nuk do gjejnë vend ku të futen ata gjykatës të tillë, të tillë, të tillë. Landi, nuk jam surprizuar, sepse jam në DNA të asaj që ndodh në kuvendin e Shqipërisë dhe si po organizohet dhe si po kryhet reforma për drejtësinë dhe nga cilat qëllime përjet. Se duke sikur do të bëjmë gjykatës dhe prokurorëve. Është konfirmim i të gjitha atij qendrimi që ne kemi mbajtur në opozitë. Po prokurore nuk do ta ndihmoj. Edhe fjala jonë në opozitë e tillë ka qenë. Dhe kryeministri nuk ka ndryshuar asgjë nga qendrimi që kishim në opozitë në qendrimin që kemi sot që jemi në majorancë përkundrejt drejtësisë. Nuk është thjesht perceptim, është fakt. Që drejtësia është në nivelet më të ulta të besimit. Është në nivelet më të ulta të besimit dhe vetëm që ka një shkallë të lartë korrupsioni dhe kjo po është një tjetër fakt në drejtësinë. Prandaj dhe lëvizja duhet pashë fort. A e bën politika do të reformojë? Përgjigja duhet ashtë fort. Po nuk është se po e bën thjesht vetëm politika. Politika është në kryeqytetin. Ju e keni kartuar. Po në fakt e kanë nisur të po e bëjnë ekspertët, që janë përfaqësues të çdo lloj institucioni në fushën e drejtësisë. Të major, do thoni ju, i ka thirr majoranca, institucionet majorancë. Jo, nuk është vetëm ashtu. Të ofruar. Nuk është vetëm ashtu. Edhe presidenti ka përfaqësues të vetë, dhe kështu i lartë i drejtësisë ka. Përfaqësues të vet dhe shoqatat e gjyqtarëve kanë përfaqësues të vet, çdo lloj institucioni që vepron në fushën. Kam një pyetje po për drejtësinë. Cili është mendimi juaj për punën që po bën ose ka bërë prokurori i përgjithshëm Adria Tiklava, duke qenë se ju vetë keni qenë prokurore? Tani më kapë ngushtë me këtë pyetje në fakt se unë nuk preferoj të bëj komente të punës për ata që i konsideroj si kolegë. Në shpeshherë në kuvendin e Shqipërisë me kështu me një lloj humori apo me dashamirësi, do më thëmë, më të reshin vëmëndjen së që sa herë flitet për prokurorin ose për kodin penal, ti reagon. Unë besoj që më vjen atyrshëm kjo lloj reagimi. Kam qënë disa herë kur prokurori përgjithshëm është paraqitur në kuvendin e Shqipërisë, edhe ka raportuar për punën e institucionit prokurorisë, jo vetëm zoti Adria Tiklava, po edhe të gjithë, edhe kur ka qënë zonja Ina Rama. Dhe kam parë këtë gjithë si nga pozicioni deputetes, dhe shohë dhe nga pozicioni ministrit, po unë ngelem dhe jam për ta mbështetur institucionin e prokurorisë. Mëse në qofë se ka një institucion që përpiqet sa do pak të bëjë mirë punën e vetë, është pikërisht këj institucion. Do shta dhe natyra jerarkike organizim të institucionit detyron edhe letemi në banë, bënd të mundur që brënda të vion të ketë njerës që kërkojnë të punoj, kërkojnë të japin më të mirën e tyre. Kështu që duke unë nisur nga kjo arsye tim,
mendoj që prokuroria vetëm meriton të mbështetet. Sot prokuroria ka nevojë të ketë kapacitete të shtuara njerëzore dhe ato i duhen dhënë. Te mungesa besimit të drejtësisë. Sot prokuroria meriton të ketë kapacitete që bëjnë hetimin dhe ato kapacitete të jenë cilësore, të mira, të jenë në dispozicion prokurorisë, edhe meriton të ketë dhe besoj që ndërhyrja që do bëhen qoftë në ligjin për organizimin dhe funksionimin e prokurorisë, qoftë në ligjin për policinë gjyqësore, do të jenë të natyrës që ta vënë dhe të japin prokurorisë rolin që meriton të ketë. Duhet të jetë sipas jush në varësi të qeverisë me sistemin amerikan, me modelin amerikan apo jo? Unë personalisht jam në modelin ku jemi, pra modeli sui generis që nuk është e varur as nga pushteti gjyqësor, le të themi, as nga ekzekutiva, është e varur. Ka autonominë vetë, por natyrisht nuk është jashtë kontrollit. Sepse ka mekanizma të ndryshëm kontrolli. Po varet se si ushtrohen ato mekanizma. Po një mënyrë të kontrolluarit është raportimi që prokurori përgjithshëm bën në kuvendin e Shqipërisë. Po gjatë sepse shefi i prokurorit është presidenti. Legislaturave kemi parë që raportime ose s'ka pasur, nuk janë bërë zhvit, po nuk janë bërë zhvit. Nuk janë bërë zhvit dhe nuk e di kush është era e fundit që prokurori ka folur në kuvendin e Shqipërisë. Së mbaj mend, domethënë, unë së mbaj mend. Nuk ka, domethënë kaq larg është në kohë. Ministria e flasin tush. Më falni, ne jo, kjo është një gjë që e rregullon parlamentit, edhe kalendarin e nuk po flas thjesht për këtë, po flas në përgjithësi domethënë. Me instrumentat e kontrollit, nëse na rezultojnë defektoz që nuk funksionojnë, duhet i përmirësojmë. Nëse na rezulton fjala vjen defektoz procesi i rekrutimit aty brenda dhe ka ai defektet e veta, mos mendoni që nuk ka, sepse sot përgjithësi në disa institucione ku hyn prokuroria, rekrutimi i njerëzve bëhen mbi bazën e jetëshkrimeve, por nuk bëhen mbi bazën e asaj që ata zhvillojnë realisht, mbi bazën e aftësive konkrete që njerëzit kanë. Dhe unë nuk mendoj që aty nuk ka gjëra për të lëvizur. Për modelin jam që ndoshta duhet të ruajmë këtë model. Pastaj brenda modelit ne kemi disa gjëra ku duhet të ndryrim për ta çuar aty ku duhet punën e prokurorisë përgjithshme. Si ka pasur rastin ta shoh prokurorin e përgjithshme ta drejtuar nga disa ta titullar. Prandaj edhe ndoshta flas edhe me kaq pasion për këtë pjesë. Me që jemi këto ke çështjet e institucioneve dhe si mund të jenë apo reformat e ndryshme. Po lidhur me parlamentin, kanë një projekt në qasjen e qeverisë shqiptare lidhur me ndryshimin. Sepse ka janë pas debate lidhur me dy dhoma. Flasin për sistemin zgjedhor. Qoftë senat apo qoftë zgjedhim nga parlament. Tani unë mund t'ju siguroj një gjë, që pas nesër majorancë do vijojmë të ngelemi besnike një qendrimi të errëshëm të Partisë Socialiste që kodi zgjedhor është kaq i rëndësishëm saqë nuk mund të ndryshojë në mënyrë të njashtë. Po duhet të jenë të dyja palët dakord që të ndryshojnë kodin zgjedhor. Nëse ta shohim të arsyeshme që ta ndryshojmë kodin zgjedhor, unë besoj që na takon të dyja partive politike. Normal. A do reflektohen ndërkohë ndryshimin e kodit zgjedhor? Po. Ligji për cilën folëm, shumë i debatuar, që ndalon hyrjen apo të zgjedhjet e personave të cilët janë dënuar më parë me vendimet e formës prerë nga gjykatat, është një ligj që patjetër do sjell, detyrimisht do sjell ndryshime në kodin zgjedhor. Dhe po lidh tu edhe pyetjen tuaj që that pak më parë, me shumë të drejtë që ndoshta funksionarët e saktuar do ndikohen nga miratimi dhe hyrja në fuqi e këtij ligji për të larguar që më parë. Unë besoj këtë gjë, besoj sepse një nga mekanizmat që vendos ky projekt është vetë deklarimi për cilin ti mban përgjegjësi, pra ato dhe mbrapa vetë deklarimit ka dhe një verifikim, po që nuk shkon që është brenda atyre kornizave që njohim ligjore, kushtetuese, duke lënë çdo institucion në atë fush ku ai. Nëse kjo ka të bëjë me këtë që janë vendosur në pushtete të tjera apo në fusha të tjera. Zonj, lufta ndaj korrupsionit ka qenë një nga ato betejat tuaja që keni proklamuar më të mëdha. Por sot, pas 2 viteve, me të gjitha shifrat që unë kam personalisht në arkivin tim, jeni shumë poshtë sa qeverisja e Berishës në 2 vitet e para. Vetëm një fakt ju them, në 2 vite, në kohën ku ka qeverisur kryeministri Berisha, 2005-2007, ka pasur 140 oficerë policie të arrestuar. Për korrupsion dhe për çështje tjera, po sidomos për korrupsion. Ndërkohë, nuk janë ato shifra që ju i keni, do në fillim i keni trumpetuar me të madhe. Dhe në fakt besimi në popull zonjë është kur arrestohet për korrupsion një zyrtar i lartë. Nuk është një dëshirë ta them, por kur arrestohet një ministër. Sepse kështu të tipit berberë se që arrestohen dje për kuponin tatimor, apo disa zyrtar që quen fia e dobët e peut, nuk quhet luftë kundër korrupsionit.
Do të thonë po e bëj pyetjen jo jo me kënaqësim për t'u arrestuar një ministër. Ajo është betejë tjetër. Jo, jo. Nuk është për korrupsion. E di po. Nuk është ajo, po themi fuqia e shtetit. Kur arrestohet një ministër për korrupsion, ajo quhet që luftë ndaj korrupsionit. Jo, unë mendoj ndryshe. Unë mendoj që lufta ndaj korrupsionit nuk duhet të matur me numrin e atyre që arrestohen vetëm. Duhet të matur me numrin e atyre që dënohen. Se arrestimet një ditë, dy ditë bëjnë bujën. Po flet si prokurore atë. Mbrapa harohen. Çfarë ndodh me këta njerëz? Po flet si prokurore që ka provë në gjykat. Janë të lirë apo vijojnë të ushtrojnë qetësisht atë çka ushtronin parë. Kjo është ajo që duhet të shohim. Çfarë ndodh mbrapa që rrallëherë merret parasysh. Megjithatë, un pa dashur që ta çoj çështjen atje ku ajo duhet të zhvillohet në fakt, te Komisioni i Reformës Drejtësisë, sepse ke një nën komision aty brenda ekspertës që po punon një kuadër të tërë masash antikorrupsion, ne disa përpjekje i kemi bërë si qeveri në këtë luftë. Do, po marr nismën e ministrit të drejtësisë përpara që në momentin që ne erdhëm në qeverisje, për t'i kaluar një set veprash penale që lidhen me korrupsionin në kompetencën e gjykatës dhe prokurorisë për krime të rënda. E kjo nuk u bë më kot, po u bë për t'i dhënë një tjetër zë luftës korrupsionit, për t'i friguar, le të themi, të gjithë zyrtarët, sepse gjykimi tani më nuk do të jetë në gjykatat e zakonshme ku njerëzit shpeshherë janë të prirur, të gjejnë anën gjyqtarëve, të zbusin dënimet, po është në një gjykatë një prokurori të një lloji tjetër, e cila për hir të së vërtetës, pavarësisht nga të meta që mund të vërejmë ne secili dhe të gjejmë në punën e tyre, në fakt në më shumë se një dekadë ekzistencës së tyre kanë krijuar një standard tjetër pune, që dallon nga gjykatat e nivelit të parë apo dhe të dytë, tu e kanë fjalën dhe për prokurorinë, jo thjesht për gjykatën. Dhe ka disa zyrtar, po a ka nevojë si gjykata dhe prokuroria për instrumentat të tjerë ligjore që ta bëjnë punën e tyre? Po ka. Po ka. Tani pa dashur ty në teknikalitete. Veprat e korrupsionit janë vepra të vështira për të zbuluar, sepse është fjala edhe për të provuar, me rëndësishme, sepse shkojmë me prova përpara gjykatës dhe janë provat ato që çmon gjykata për të dënuar, ndryshe nëse s'ka prova ti nuk mund të dënohesh. Dhe mendoni pak që aty është fjala e njërit kundër tjetrit. Ka nevojë prokuroria të ketë instrumenta për ta gjetur, për ta kërkuar provën dhe për t'ia vënë përballë gjykatës. Dhe nganjëherë ligji nuk ja jep këtë lloj instrumenti. Kështu që ne edhe në këtë pikë jemi duke punuar, madje unë besoj që shumë shpejt në Kuvendin e Shqipërisë do ketë një draft i cili në ndryshim nga ato çfarë po punon Komisioni i Reformës Drejtësie, fut në një korsim më të shpejtë disa ndryshime ligjore që u japin këtë mundësi pune prokurorisë dhe gjykatës për krimet e rënda. Okej, publicitet për të kthyer në pjesën e fundit të emisionit.